Të vritën shqiptarët, 6 efektivët e policisë në Angli e pusojnë keq. Në një kohë kur në Angli dhe në të gjithë shtetet e bashkuara të Amerikës po bëhet një fushatë e fuqishme kundër dhunës policore, 6 oficer policie të cilët krahasuan një koleg me ngjyrë me një qen dhe bën shaka për emigrantët shqiptar, duke thënë se duhet të vriten përpara se të hyjnë në Mbretërinë e Bashkuar, u dënuan me abuzim me detyrën. Pas një ankese anonime në një nga agjensitë e raportimit të abuzimeve, autoritetet vendosën përgjues ndaj oficerëve të krimit organizuar dhe zbuluan një kulturë të gjerë racizmi dhe seksizmi. Oficerët talleshin me kolegun e tyre me ngjyrë duke quajtur qenë të racës së përzier, i thonin se kishte ardhur me ark nga Afrika apo se duhet çuar në kopshtin zoologjik të Londrës. Tre oficerët e njësisë ishin regjistruar duke thënë se emigrantët shqiptar duheshin qelluar me armë që të mos hyjnë në Angli, duke apo duheshin vrarë me agjent nervor. Të gjashtë ata u shpallën fajtor për abuzim të rënd me detyrën dhe dënimi pritet të jepet në ditët në vijim. Avokatët e tyre të mbrojtjes pretendonin se stresi punës dhe ngarkesa e madhe e njësisë kishte krijuar lidhjet forta mes grupit, prandaj shpeshherë ata harronin të vendosnin filtra në komunikimin e tyre. Vetë oficerët argumentonin se hetimet ndaj tyre humbisnin qëllimin e punës së tyre, por prokurorët thanë se sjellja e tyre kishte krijuar një kulturë toksike në njësinë elitare të policisë ku çdo kush mund të thoshte çdo gjë pa u trembur nga ndëshkimi.